Se A fjalë e ranë, o Jo, Gerti. s'ka problem, lutem. A, nuk A e du fjalë më e atë ranë. gjë. Për kryet e nos ka Zemër babi kam. rrajnë A zot. Moj fjalë e ranë vajzë, be ka babi rrejshëm, rrajnë o zot. Gerti. Ka babi rrajnë zot. Oh, oh, ja Ja. them vetë, moj. Atëherë, përshëndes familjen e Rogertit. Pse? Sepse e kuptoj që ai ajo familje po vun shumë. Me, me një idiot si puna këtij. A është e për Briken, unë se kam probleme, ma. S'po po e që them unë e marrë përgjithësi. A është e për Po jo pra. Po pra, po vun shumë. Ja çfarë po do ky? Po. Doj dhe po thotë që pse doli Kristi në prime dhe Jo, jo, po po, e the, se se fik, kanë bërë, kam tani fik. po bën të njëjtën Bravo. Jo, jo, po e përshëndes. Po kjo Po e përshëndes. Ka gabuar. Si? Po Po. bërë atë qasje duke Po. marrë Big Brother nga Po. jashtë. Nuk ka po gabuar 100 herë Jo. që mbrëm ka ndodhur ajo Jo. situatë dhe sot po bën të njëjtën Jo, gjë, po prek. jo, pra, Ta po tha ta di Brikena çfarë ka para, thënë. o Çu Artan. është i preferuar? Po. Po di si është i preferuar. Fishek. Në dere kuqe. Po pra, Ta tha, mër. Faleminderit, faleminderit, po s'ka gjë, nuk prek, po pra, s'ka po problem, ja ka tha marrë për masa. thuj aty. Ja tha më, S'ka problem. ja tha më, Po, pra ke një ja tha ai më.